E pam gjithë atë që ndodhi nga e mërkura deri të dielën në Prishtinë në kuadër të turneut të Superkupës Kosovës në basketbol 2022 dhe tash është koha që sipas zakonit kupat e basketbollit ti prezantojmë te vendi kupave pra në Asis sonte i dëshiroj mirë se ardhje Bleran Stavilecit, kryetarit të Sigal Prishtinës, mirëmbrëma mirë se erdhe Bleran. Mirëmbrëma mirë se jep. Dimos trajnerit Andin Rashicës, mirëmbrëma mirë se erdhe. Edhe Lejson Zeqirit, i cili u shpall edhe MVP. Atër, misafir të ndëruar, mi mbrama dhe mirë se erdhët, fillimisht dëshiroj t'ju uroj trofeu në fituar, kryetar përfiloj me juve, u rikthyet në pozitën e presidentit kryetarit Prishtinës dhe u rikthyen edhe trofeit. Ky është trofeu i 39 i fituar për Prishtinën në historinë e basketbollit të pavarur nga viti 1992 në fakt, si erdhët deri tek ky trofe dhe a ishte prekja ndoshta e Bleran Stavilecit ajo që ndikoi. Mas fari pas na venu, ku kom larg 15 se mas pa dit 39. Po Ulpian, tash mas pari unë mendoj që këto kupat edhe fitoret edhe komplet rrugtimi as nuk nis, as nuk ka nis edhe as ka përfundu dhe as ka me përfundu me mu, njëm njeni prej aty në normalisht që njëm në krye të klubit. Ndoshta klubi, mënyra organizimit, filozofia e punës, stilit cilin e kemi instalu që një kohë prodhën dhe ka prodhur rezultate, sot që edhe na pavarësisht gjithë këtyre trofeve dhe na i kemi mangësit edhe dobësi tona, po mirë që ato ekzistojnë se nuk na lan me u vetknaqe dhe me u ndalë, për kundrazi me kriju energji të reja në mënyrë që me u përmirësu dhe me arritë suksese edhe ma të mdha. Gjatë kësaj kohë, edhe pse ka qenë kohë e shkurt, ju e dini që na kemi bënë një ekip shumë të mirë, edhe kemi kriju një kontingent lojtarve vendor, për mua janë vendor gjithë këta djemë, sidomos katërshja e shkupjanëve tonë që i dojmë edhe na dojnë shumë, Lejsoni, Jetmiri, Rezarti edhe Valmiri, që mendojnë të ardhmen, shpresojmë që me qenë edhe Bardhë, pse jo edhe te përfaqësuesja e Kosovës, po në Prishtinë besoj që kemi me qenë bashkë dhe kanë me qenë bosht i ekipit tonë. Kur këtu një ushtohet edhe një djalësh si Jani dhe si me thonë lideri i tëne që tash ka hy me thonë atë jetën e veteranit, po prap është i pakontestueshëm edhe gjithë do t'i të shohim, bile gjithë do t'i të ma shumë që me liderizmin e ti po e bën diferencën fush Dardani, e kemi kriju me të vërtet një gjashe me cilën njëhemi mirë na, njëhet mirë Prishtina, e nesër pse jo edhe basketbol i Kosovës, si dhe mos përfaqësuesja e Kosovës. Po nuk është vetëm tek ne, sepse ju e dini që gjatë kësaj kohë edhe me plisat edhe me gjithë dashamirët e klubit, kemi punu të në kohën për me rikthy, për me kriju një atmosferë, ashtu që shka qenë edhe atmosfera të këta djem, e mirë, e ngrëhtë si një familje, me dashë një tjetrit, me respektu një tjetrit, me luftu për një tjetrit, me qenë solidar, me ndihmu, me përkrat në cilën do situatë, edhe si të mirat ashtu dhe të këqijat me nda bashkë. E kom pa dhe një moment, një pauze, me të thonë drejtën kështu si moment nëse e shkëpës, kur kam shku të ndërpremja, kur ka qenë pak me i përshëndet në zhveshtore, atmosferën që e kom pa aty, unë kom qenë edhe vetë lojtar, nuk besoj që në këto 23 vite të mas luftës e kom pa një atmosferë të tilë. Po flasë edhe për ato vitet e arta, kur na kemi fitu tripleta, ishala vazhdo në kështu, ishala na për cilë dhe fati, nuk ka me pas dëmtime, lëmdime, për ndryshës a i përket potencialit teknik, aftësive që i kanë këta lojtarë, edhe komponimit që dita ditës po shkon të u bo ma mirë e ma mirë, shtabit teknik me Muratin edhe Dinon, po dhe pjesës për cilëse të stafit, si Kujta dhe Megjiti, është kriju, që ka me thonë, ma shumë se një familje që me dëvërtet po na bën me uni krenarë dhe mu, po ma letësën punën shumë. Lerand, sot jemi mbledh me folë për trofeun e fituar Superkupës edhe për gjanrat bukra në basketbol. Mirë po dhuna e cila ndodhi në finale, po edhe në ndeshit para prake gjatë Superkupës, si kurse pam edhe në fillim i kalon shiet hidhur gjithë këti spektaklit përgatitur. Javën e kalume ishim në Asis së bashku edhe me kryetarët e tri klubeve tjera, PS Trepqës Bashkimit dhe kryetarën e Federatës Basketbolit që është edhe antari këshilit për luftimin dhe parandalimin e dhunës në sport. Fatkecisht dhuna përsëri ndodhi, Prishtina ishte një koqire, që ka ndodhi?
Po agon, tashti në sport, sporti gjithmonë ka anën e mirë edhe anën e keqe si për ekipin në aspektin sportiv, po ashtu edhe në këto aspekte tjera. Unë mendoj që edhe ne, edhe federata, edhe policia, edhe aktorët e tjerë që kanë qenë përgjegjës për pjesën e rendit edhe sigurisë, nuk e di që ndonjëherë kanë marrë më shumë takime. Ne kom pa edhe gatishmërinë edhe vullnetin e të federatës, me cilën gjatë gjithë kohës është bashkëpunu, edhe të klubeve tjera. Ne ishim në emision të ju, kemi pas edhe takime, biseda telefonike njani me tjetrin, unë e kam shkrua dhe një letër qarkore të këtë gjithë kryetarë të klubeve. Po, si duket, është një fenomen cilin po është fështirë me ndalë. Tashti, masi ndodhin gjanat, unë nuk kam qef me lujtat generalin post mortum ose post festum, për me thonë se kështu është desht me u bo, dhe kjo nuk ka qenë mirë, dhe kjo ka qenë mirë. Kjo është një e keqe që po na godit gjithve. Tash nëse dojmë analizu shkaktart, unë prapo e them, nuk po du asë njënën anë me amnestu, ashtu si jemi meritor tek sukseset, ashtu duhet jemi edhe bashk fajtor dhe bashk përgjec, sa do që normalisht punën cilën e kryjnë të tjerën, mujnë me kry klubet në këtë rast, sepse ne nuk jemi as ekspert, as përgjec për siguri, po edhe ata janë mundu me bo matë mirën, duke ditë edhe që e kemi situatën e ndjeshme, për atë arsye dhe kanë qenë ato apele, ato thirje, prapë nëse mundë me nxerë, ndoshta njenim për me thonë, po të tregom cili është ai faktori kryesor që po ndikon, unë kisha me e vequ infrastrukturën. Infrastrukturën edhe në dalje të palestrave tona, po edhe infrastrukturën në hyrje. Dhe është temë cilën njëtë kemi prek në asistin e kalum dhe e dini që shumica, sa do që i kishim ide tona, kanë vështrime tona, prapë se prapë nëse ka qenë një emrusi për bashkët i asaj bisede, ka qenë të infrastruktura, brenda, kamerat e sigurisë, hyrje, daljet, me thonë është e pa mundun dhe ti e ke aty rezikun me të skalu nëse për shambull në një palestër i ke dy toalete, ose nëse i ke një hymje ose dy hymje, ose nëse atje në dalje për shembull te rruga, nuk e bën ndamjen prej fillimit të ekipit musafir, të tifozëve etj. Etj. Nuk po i them këto vetëm se kuturu, se po ma merr mendja mu, po është se diçka që e kom pa për shembull se si bëhet në shtetet tjera. Tash na një pjesë infrastrukturës e kemi rregullu, po këtë pjesën infrastrukturës në hyrje të palestrës dhe brenda saj e kemi problematike, edhe mendoj që ndoshta në të ardhmen ashtu siç edhe parashihet në komunën e Prishtinës me pas një palestër, me unda sportet, mos me pas ngarkesë gjitha sporteve, mandej ka me qenë ma e letë me kontrolu edhe pjesën tjetër sigurisë. Pa instalu, folëm herën e kalume, kamerat, me kalu në përgjithësi individuale, kush do që mundot me i thonë dikujt, edhe nëse ne si klub nuk e kemi pas përgjithësin e sigurisë, o nuk du me thonë që, valla ne e kemi organizu mirë, sepse ne se kemi pas përgjithësin e sigurisë, siguria i bie këti ose ati. Ne jemi bashkë përgjithës gjithë. Edhe gjithë duhet me dënu këtë dhunë, edhe duhet me mendu ta shetutje qysh me e ba, na si klub kemi me qenë dispozicion gjitha këtyn organeve për me tentu me gjithë matë mirën. Okay. Anden, për i kthehemi pak lojës dhe për i lemanash pak këtë anën e dhunës. Në aspektin sportiv, a mundesh me na bëni një analizë të shpejtë për tri ndeshjet që zhvilluat, jo fillimisht me Pantë Prizrenin, pas yllin edhe finalen kundër Treqës? Po normal asnjëna pej ndeshjeve nuk ka qenë lehtë, mirë po prapë se prapë të morë parasysh ato që i tha kryetari, atmosfera e mirë në ekip, në kanë ndihmu që për këto 7 ditë mi zhvillu 4 ndeshje edhe me përmbyllë një super javë, më i me thunë. Ajo që ka ndodhë në lojën, mund të thëmë para fillimit Superkupës me Rao Vecin, mendoj që ka ndiku mirë të nasë, ka qenë një stërvitje mjaftë e mirë, pa kritiku kërkon nëse pa thunë pa të keqe. Edhe na ka ndihmu shumë përgatitje për lojën me Prizrenin, ku dihet që ekipi Prizrenit është një ekip që loja e tyre është e bazuar përmes kundërsulmeve, gjë të cilën jena mundu me ndalë edhe normal topat e humbën na ka ndihmu që sa më pak topat humbën ekipa po krijon stabilitet shumë më të mirë në fazën e mbrojtjes edhe që normal mbrojtja agresive pindimon lejtarë që përmes kundërsulmeve që na kanë ndiku në tri ndeshët, më i me thonë, që kundërsulmet i kemi pas fantastike, edhe ku dhije që na në qerek finale edhe në gjysëm finale jemi mundu sa do pak, më i me thonë, me përmes minutajës mi rujt lejtartë, gjë cila
më me thunë ka qenë perfekte, si do më spionës trajnerit Muratit. Edhe normal që në fund, kur në finale, ku di që gjatë sezonit regullt na kena pas një mesatare prej 14 topave të umbën, edhe një ndeshje finale me një presion më me thunë pozitiv, me përmbyllë ndeshjen me vetëm me 8 topa të umbën, ka qenë diçka fantastike. Edhe ketë kjo falë, dhe me thonë, angazhimit lejtarve dhe koncentrimit që e kam pas në gjitha takim. Dino, cila ka qenë ndeshja ma e fështirë për e këtyre tri ndeshjeve? Golden Eagle Yli. Golden ka pse? Ka qenë finale para finalis, po dihet normal aty. Unë e gjithë ndeshje me Yli në... Ketë ndeshje, mirë, po ndeshje me Yli në shësi Loj e Shaut. Edhe e kështu që vitin e kalum se kom pas partnerin e mirë, kështu që si vjetë e kom një partner shumë të mirë që të më ndihmu, edhe për ndihmoj e dhëne, edhe normal që deri tash të jetë shumë mirë. Okej, Lejson, mas pari urime u shpallë edhe MVP me ato të treshe, sidomos në fillim të Çerekut të tretë, kur unisë e shkëputja në rezultat, qka ke si mas te vendimtare në finale? Mas pari falenderit shumë për urimin Agon. Për vendimtare, për fitorën, unë menoj prej në fillim ka qenë mbrojtja, sepse finalet për alle herë që fiton me sulmin apo nëjës në tjetër, për fiton me mbrojtje, se aty besoj që kalzot kush ma shumë i dënë fitorën, kush dënë për me majtë kupën ma shumë. Edhe ashtu jemi edhe me ekipën kemi folë, treneri ka kalzu që e vetë një mënyrë që minoj fitu kitë ekipë edhe kitë loj, është me mbrojtje. Po du me sharu një gjatë të cilën e thashe dhe gjatë komentimit, këtë trofe cilën e ke, ishte si MVP finales, apo MVP i Superkupës në Tansi? Se dim që me Ponte Prizrenin pate 14 pik, 4 treshe prej 7 tentimeve, me Golden Eagle Lillin 16 pik, 5-6 ishe për treshe, edhe në ndeshjen finale ishte si në ndeshjen Çerek finale, 4-7 për treshe, dhe thonë një përqindje kogja e mirë, sa i përket treshe, me 3 treshe prej 20 tentimeve, dikun rrëth 65% efikasiteti, a ishte për komplet turneun, apo vetëm për finale? Po, unë besoj që duke këshirë statistikën loj për loj, besoj që u kam për komplet turneun, jo vetëm për finalen, po edhe gjana tjera hinë ato për kush zgjedhat MVP. Atëre pas na hinë gjynadje me Lejsonin gjatë komentimit, jo, po duhet me thonë publikisht, sepse në fillim e kishim informatën që do tjetë MVP i finalis e Superkupës, e në ndeshjen e funit definitivisht Derrick Wilson ka pas statistika matë mira, do tëtë kemi të bojmë me MVP-in e komplet turneu, dhe me thonë, në kontinuitet për këto tri ndeshje. Me që datë është për të përgëzuar stabiliteti që ka të regu Lejsoni pasi në tri ndeshje të tregojnë luaj mjaftë të mirë, mjaftë mendoj që ka qenë i merituar këtë trofej MVP-is. Lejson, përdu me të pytë pak diçka jashtë lojës pas ndeshjes në parket të kemi pa duke full bashkë me jetë mirën me kryetrajnerin e Trepqës Jon Qavski, një cili është edhe selektori Maqedonisë. Për që ka biseduat në ato qaste? Po, na e njohëm trenerin Jon Qavski prej që moti disa vite, edhe ka dashur bisedoj edhe më herët për shkaqën që për me lytë për komtarën e Maqedonisë Veriut, edhe ma shumë për ata biseduam, se pse nuk u shfaqa në takimin e fundi që e kanë pas, edhe na folë të masani për takimin tjetër që ka me pas. Do me thonë, ti nuk je shfaqë në ftesa ka egzistuar dhe ti nuk je paraqitur me... Po. A do t'jesh në grumbullimin e radhës me Maqedoninë? Ende nuk i dihet. Agon, a bën me shtu diçka të Lejsoni edhe për basketbolistat, ose të mos basketbolistat e tardmës. Po flasim për trofeun MVP, tash i thasha ndinit, LCN, lojtari ma i qmushëm i ndeshës, këtë rasti i turneut. Mendoj që është e mirë edhe për trajnerët, edhe për basketbolistat e ri, diçka që dhune që më i shumë, edhe ja kemi thonë, po ja thom tash edhe publikisht Lejsonit. Në gjitha ndeshët, po si të mos edhe gjatë turneut, lojtari i pozitës ti, gjatsis ti, qysh e lunë mbrojtjen ndaj lojtarve organizator të ekipit kundrështarë. Është diçka që është për mua analizu, edhe është diçka që është për mua admiru, edhe me qenë një porosi dhe për basketbolistat e tjerë, që për në me pa mbrojtje nuk fitohet, edhe kur një lojtar me një potencial që e ka Lejsoni, vetë mohohet në fazën e mbrojtjes si kë, edhe erun freskin për treshe, do me thonë diçka
Do thon tash, po vini të ajo që gjithmonë e kom thonë dhe respektoj edhe Dino pajtohet me mu statistika, dhona statistikore, jo këto kryesore që na vazhdimisht i përmenim, po e në ato statistikat të cilat NBA ka nismi analizu edhe i qmonë shumë, si që janë blokat e bomë, mbyllja e lojtarëve, box out, si po keni qef mi thonë në anglisht, thonë mbyllja e lojtarëve, demarkimet e tjere, do me thonë të gjitha ato lufta dhe beteja të cilat nuk vrehen, nuk shënohen, nuk janë shënu për para, nështë anisë, edhe blerëson. Statistikat pa dukshme, për esenciale. Definitivisht. Lejson, kur jemi të reprezentacionit, a mundosh me na tregu ti vetë, këtu edhe publikisht, a ki drejt loje për Kosovën nëse dhjen ftesa, dhe nëse në ndërkohë të vjen ftesa për Maqedonin, a kime e pranua po ju? Po, momentalisht, edhe nëse më vjen ftesa nga reprezentacioni i Kosovës, nuk kam drejt shkaku që si jam i lejuar nga reprezentacioni i Maqedonis, që për me lujt për një kombëtare tjetër. Mirë, selektori Jončevski i Maqedonis u shpallë selektor, u emrua faktikisht selektor në gusht, pas largimit të Bajicit i cili përshka që shëndetësore u largua. 4-0 është momentalisht në para kualifikime. Arsyeja pse nuk tëftoj në grumbullimin e fundit? Në grumbullimin e fundit ka qenë se para saj që CK nuk janë paraqitur vetë dhe nuk kemi pas kontakt për me folë shkaqen pse nuk janë paraqit. Edhe tash Diana ka rahera e parë për me folë përse dhe Kate. Veti pse nuk jëmë paracit edhe ja ku më kalëzu, e kanë shkace personale që i kina folë me trenerin Jončevski edhe mësën e shprej dëshirë që mu pa mu taku që për më mëftu në grupullimin tjetër. Më mërmenja që lojët e cilën e ki shfaqë definitivisht e ka bindë dhe ka qenë argumenti maj mirë. Okay? Kryetar, si pas jush, qka ishte vendimtare? Folje dhe Dino pak edhe Lejsonia për mandi, po qka ishte vendimtare në këtë seri të ndeshjeve për Prishtinën që ta rinit të fitoni këtë trofe? Unë mendoj që është kriju një kimi në ekip që me të vërtet s'po e them se nuk po duha së djemë tonë kështu me i ba me, si me thonë, me fluturu, se këta du të me ndajt me kam për toke, po me të vërtet është një potencial i cili është mishnu te për mirë, i cili nëse e shes si tansi, edhe unë me qenë tash trajner kundërshtar i cili do ekip Kosovë, e ke problem. Ke shumë lojtarë me karakteristika të ndryshme dhe nuk është që këta vetëm individualisht janë shumë të mirë. Tash kanë kriju, me thonë edhe një loj ekipore, mbrojtja e djeshme ka qenë mbrojtje fantastike. Po edhe kundër yllit ka qenë ndeshje fantastike. Me thonë i basketbol i nivelit nalt, ku mbrojtje të tila, nëse aplikohen, unë me të vërtet e shumë të vështirë që ekipe tjera kanë me pas me Prishtinën dhe duke kuptu që ne ende nuk jemi krejtësisht kompletu. Inkuadrimi i qendrës Brooks the Bishop, i cili njët, nëse në ndeshjen e parë ka qenë duket kësha shënu si ma i mire, 24.4 këcime, double-double. Mirë po tash nëse shihni prezenca e ti në trapez, mënyra se si ato që e thamë, si bën bloka, si shkon të pick and rolli, mrena një bloku, shkon sprint, gjysëm sprint, si ndihmon, rotacioni mbrojtje, me thonë është diçka për mu admiru, sepse ne që e njohim pak ma shumë basketbolin përveç rezultatit, i shohim edhe këto anë tjera, edhe mu po mbën edhe me undi mirë, po edhe me besu edhe ma shumë që kjo ekip e ka një të ardhme, sa do që ne me u thonë të drejtën ekipin që e ndërtojmë, mendojmë me u këthy aty ku kemi qenë para disa vitesh në Evropë dhe mendoj që këto ndeshjet në Kosovë dhe këto performanca si këto të fundit na dëshmojnë sa do që kemi tregu superioritet neve prap i vrejme dhe ato mangësi që i kemi dhe dojmë e bo një ekip se jo që shluin sët ekipet Euroligës jo ma me 7-8 lojtar po 12 lojtar që janë në roster me qenë lojtar kompetitiv që nëse cilin moment ke mundësi me i fut në rotacion. Normalisht që mandej minutat distribuohen ndryshe, po me pas sa ma shumë lojtarë të tilë. Edhe na, nëse në kalume në kemi pas, si me thonë, një dopsi, ku gjithmonë jemi kritikus, po them akuzu për punë e lojtarëve, unë pamërësisht të në polemikave, dilemave që zhvillohen e shëtë që ndështë anënitarët me krejta kanë me qenë për Kosovën edhe du me qenë, besoj kjo është qëndrimit edhe dëshiret gjithve, që me pas sa ma shumë të tilë. Ju kam thonë e herën e kalume, nëse im ledhim moshën bashkë Lejsonit, Jetmirit, Rezit, Valmirit edhe Janit, është 20.65.
Pra, as 21 vjeçare. As 21 vjeçare. Ekipe re. 5 lojtar. Pra një 5-she 20 vjeçe e cila po e bën barën kryesore të ekipit ton. Kur kësa jashtën, lojtarë si Derrick Wilson, Dustin Thomas edhe Brooks the Bishop, plus Dardani, e që ende ka mundësi me u përmirësur rosteri jon, me të vërtet është një ekip që premton shumë. Ok, po du mu këthy të finalja. Anden, për sëri dueli me Trepshën në nullheqen e trajnerit Jonçevski, shkoj me shumë pak pik në pjesën e parë, vetëm 51 pik. O 28 me 23 ka qenë. Në ndeshën e 29-torit, në kuadrët Superligës, në pjesën e parë ishin pas shënu 66 pika. E ka qenë ndeshja me rekordin e zi, me sa i përket numrit më të vogël të pikve, të realizuara në një ndeshje, në pjesën e regull, du me thonë, për 40 minuta në historitë basketbolit tonë. E dim se, po të mos ishte kjo ndërpremje, për shkak të incidentit, kom pas për shtype që kjo rekordizim mundet mu thy në këtë ndeshje. Na e dim, trajneri Jonçevski, në ndeshje me Norvegjas, 56 me 38 e ka fitu ndeshën, du thonë, vetëm 38 pik, nëse nuk gaboj i ka leju Norvegjasve. Si pas te e kjo numër i vogël i pikve, a ka qenë si rezultat i mbrojtjeve të fort, apo ka qenë pyetje diçka tjetër? Edhe pse gjithmonë në këto ndeshjet e fundit me Trepshën po ndodh kjo? Po tash, kur i merë për bazë dy ekipet, jo më paka shumë të njejta, mirë po dalojnë përka cilësia në 2-3 pozita. Pra më pozitën organizatorit, ekipa e Trepshës ka mangësi mbrojtje, mirë po ka plus shumë të madhë fazën e sulmit, mirë po e ju në arshë që na i kemë Derikun i cili është të regu mbrojtje fantastike. Edhe normal, edhe Lejsoni dje e ka mbrojtë mjaftë mirë në pjesën e parë, edhe gjithë kjo kur e shë, i bjenë që prej organizimit ndeshës, do me thunë, prej dy playmakerve, nuk ka qenë e letë për me organizu lojën. Edhe ku dihet që edhe ekipa Trepshës, po edhe ekipa ju ne kena analizu mjaftë mirë, i kemi analizu një na tjetërën, edhe kena pasë shumë problem krimin e sulmit për mes pick and rollit. Sidomës ato top pick and roll, dhe me thunë pick and rolli në mes, ka qenë shumë problem për arsye se nuk i kemi leju Gordonin me dëpërtu mas pikut, ose Reins me buat rollin e short roll, që ekipeve tjera ju krejë kështë shumë probleme. Edhe ajo që ka nështa në kanë dimu neve, që e kemi vrejt, është që ekipa e Trepshës nuk është mësu ala me lu nën presjen, në kontakt të nkuhën. Do me thonë, e kemi zdia, e keni vrejt, amin hët, asnjer nuk ka qenë vetë. Erion Kastrati sare ka, para se me pranu të ubin, ka pas kontakt edhe mbrojtje mjaft agresive, për njëta ka ndodhë edhe lojtarëve Trepshës. Edhe kur i merë këto për bazi, bjen që fokusi maj madhe i dy ekipeve ka qenë në mbrojtje. Edhe normal, në pjesën e parë, kur e kemi përfundu, e kemi pa që dy ekipet kena shënu shumë pak pik prej kundërsulmeve. Do me thunë, tranzicioni mbrojtje ka qenë i mirë i dy skadrëve. Mirë po, në qerekun e tret, ekipa jonë ka qenë shumë ma e fokusume, dhe mobilizimi e ekipit në atë ku ka qenë shumë i madhë, kena pas prej përkraje për çdo njerit në klub, gjatë ku sa kemi qëndru në zhveshtore, do me thunë, kryetari, drejtori, nën kryetari, se cili, do me thunë, kena shku dhe jemi konë, nuk jemi konë vetë. Edhe normal që ajo nga ka jek paka shumat presionin që ko me ndodhë në vazhdem, edhe nga ka motivu dhe nga ka fokusu neve që me vazhdu lojnë. Oke, ku për mene Trepshën do të të përgjigja ju të ishte mbrojtjet e mira kanë qenë ajo që ka rezultu, po, të dy skuadrave. Pjesën e parë. Po më interesën gjatë intervistës të cilën e dha trajneri Jonçevski pas ndeshës, tha se mungesa e lojtarëve që kanë qenë në përbarje të ekipit gjatë vjeshtës, Clevon Brown dhe Samir Zekiqi, largimi tyre prej Trepshës kanë ndikuar shumë, mirë po edhe mungesa e të Mushiqit. Cili është komenti jëtë për këta? Po tash, nëse e shohim, nëse mendoj që duhemi me qenë real, 8 lojtari ka pas Trepshë, 8 i kemi pas na.
dhe nëse trajneri Trepi që arsyetohet në qitotri mungesa, atërpi bjen që një lejtar si Drilioni, Rioni, Kastrati edhe Braun, dhe me thonë, nuk qenë kanë shumë të rëndësishëm për ekipin e Trepqës. Jo, ajo është ankun ndoshta për mungesën e bankës edhe lojtarve rezervë dhe rotacionit, që shpo keni qef mi thonë. Edhe Prishtines pimungojnë dy lejtar të uj, për arsye se po duhet dy lojtar shqiptar me lusi lojtar të uj. Shtu që është e njëjta. Po mirë, po më interesantë. Jashtë Prishtinës, dëshirojt pysë, kusht kalon për shtypje gjatë këti turneu, cili nga lojtarët të ka bu për shtypje, dhe me thonë, nështaj dhe jo veç lojtarët, po edhe ekipi që të ka bu për shtypje gjatë kësaj Superkupe? Gjatë këti turniri... Këta të shku, jashtë Prishtinës. Gjatë ti turniri, gjatë Superkupës, më ka pëlqy, më i me thonë, performanca e bashkimit, më ndeshe me pejen. Mirë po vetëm në atë ndeshe, kurse kështu në pozici normal klubi Prishtina, nuk me me vequ asë një unin prej lojtarve, mirë po normal me lejsonin kena ushtru shumë para fillimit Superkupës bashkë edhe jë mëngëzu të e për që e ka fitu epitetin e MVP-s. Mirë po dhe normal mas 21 muje, 5 dite, me këthy kupën, me këthy një kupën Prishtin, ka që një tepër këzimi mami, po dhe paracitja e Dardanit ndeshe me yllin, thjesht ka të regu leadershipin e tina, edhe paka shumë ka të regu që edhe lejtart tjerë, po edhe aj, kanë kriju një kimi fantastike, që kejtë kam pritë që ndështëta në performanca e Dardanit ko me qene njëta ndeshje me Trepë që ndeshje në finale, mirë po leadershipi tina ka qenë kejtë jetër kënë. Do me thonë që e ka shkri vetën për skuadër. Mund dhe me thonë lirish, do me thonë ka bu 7 asistime, edhe normal ekipa e Trepë që s'ka qene fokusu me 100% në të. Tarë së dumi përmenë dhe situata tjera gjatë ljojës që ndështëta... Lejle, e disatë, se Keti ka ndonë. Jo, po edhe do, për shembul, ka pas raste që është ndalë edhe me falë dhe nuk ju kanë referu mirë, po prapë se prapë. Okej, për fund, Lejson, a ka diçka që s'kemi pyte e kështë dashtë me shtu? Jo, ndërri tash, Keti këni pyte, gjithë e më përgjitë, s'kam mesen që të vesh. Blirand, për fund, duhet të kthejmë për sërit e dhunat që ndodhi, si me dalë në kryu kësaj pune. Qka duhet me bo, do të bisedojmë pak më vonë në po këtë studio edhe me kretar në Federatës Arben Fetan, po më interesan. Javën e kalu me diskutum, po pas kretë kësaj që ndodhi, konkretisht qka duhet me bo si mas të e? Po në mendoj, agon që tash këto institucione dhe këto organizata që kanë një adresë dhe janë antartë këti këshilit cilin e përmendëm, pëse ju edhe klubet me federatat, këtë rast ne me federatën e basketbolit, apo dhe cila do federat me cila do klube të sporteve tjera, ta gjejmë një mënyrë praktike, duke i po këto probleme që janë identifiku, ma e thjeshtë andështat cili është problemi, shkaktari, evitimi, zgjidhja, rekomandimi, basta saj zgjidhje. Me i po, ndështa sa do pika që dalin 3, 4, 5, edhe me tentu ato me izbatu. Nësa ato përbëjnë një bazë të mirë për tardhmen, pse jo mos me qenë përfshime nesër edhe në ligje, regullore, tjere, tjere. Pre asoj që e shosë sot për sot, po duket shumë problematike, edhe po më vjen keq me thonë që ndështa duhet me kalu në masat të tjera. Nuk është e jona, ne nuk kemi qef as njëherë, sepse ju e dini, nuk ka ma bajat shumë se sa me e pa ndeshjen pa publik. Unë ma shumë kam qef mësë me shku në atë salë ku nuk ka publik dhe jo vetëm unë, po besoj shumica prej neve. Po në anën tjetër edhe me u reziku një teatr sportiv për shkak të hudhjes, gjësendeve, se tash dhe kjo hudhja gjësendeve një term abstrakt, sepse dalon me u hudhë një shkreps prej një karike si ndodhi dje. Ju e denin këtë palestrën tonë diri para pak vitesh kanë qenë ato karikat e drunit. Imaginoni që ka kështë e me ndodhë. Shqyqyr që janë ndru. Po prap duhet me, unë mendoj që përveç atyne që i fëllëm, ndoshta duhet me i po adhe disa mënyra tjera se si me e bo. Po asë njëherë nuk mujem pa polici edhe pa kompanit sigurimit të cilat profesionalizohen shumë në pjesën e ngjarjeve sportive. Okej.
Misafir të nderuar, falënderit shumë, edhe një herë, urime për trofeun e fituar, Blerand, Andin, ju dëshirojmë fat edhe sukses edhe në të ardhmen. Adhuruës të basketbolit, këtu po e përfundojmë pjesën e partë të bisedës, po shkojmë me një blok të shkurtër të marketingut, e më pas kthehemi përsëri në studio. Syni i ty jund, ka nevoj për... Me pa më shumë? Hajde t'kallzojnë anaq ka është me pa më shumë. S'dy njeri kam janis, apo do me pa filma modern, apo do me pa filma klasik. Seriale që t'lojnë pa flejt, ose asi seriale që duesh me print me flejt. Apo do në shumë futbol, jo shumë, po te e për shumë. Qaq shumë, sa që t'vyn një pas 4 televizora e 4 sy. E unë që në shoh futbolin as me një sy? Kena diçka edhe për ty. Veç kime prejk puna. Trak, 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 e trak, loj, loj sporte. Edhe asë sporte që nashtë anë krejtë Kosovën veç ti e këshyrë. Vazhdojmë aventurën me shumë megabit për syuntit e internetit, që herdojnë diçka me ba, herdojnë veç me pa. Mos me ndonin që me qika që kry, që thojnë ta Shqipëris, e ndë asë gjë nuk e një parë. Diçka tjetër a dëshironi? A banë me shtu edhe digital bin? Për ty a? Po mëre me njëherë? Art Motion. Tjetër nivel. Ja, s'pën shumë atë fortë.